Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ndryshohen shkallët e tacimit për të ardhurat personale. Administrata Tatimore e Kosovës njoftoi se nga data 23 gusht ka hyrë në fuqi ligji për pagën minimale si dhe shkallët tatimore në të ardhurat personale vjetore. Nga 130 deri në 170 sa ishte paga minimale në Kosovë, tani ajo bëhet në 264 euro bruto. Për rjedhoje, edhe shkallët tatimit në të ardhura ka ndryshuar. Për ta thjeshtëzuar, kushdo që merr deri në shumën e pagës minimale, nuk paguan tatim në të ardhura. Ata që marrin deri në 450 euro, do të paguajnë tatim 8%. E kush pagua deri në 4500 euro, paguajnë 10% tatim në të ardhura. Në fund të muaj qershor, gjykata kushtetuese vlerësoi si ligji nuk e shkel kushtetutën. Me ligjin e ri për pagën minimale ka ndryshuar edhe nivellet e tjera të tatimit në të ardhurat vjetore. Kushdo që gjatë një viti ka të ardhurat deri në 3000 euro, ngarkohet me zero tatim. Për ata deri në 5400 euro të ardhurat vjetore ka 8% tatim. E për ata që kanë të ardhurat vjetore mbi 5400 euro kanë 10% tatim si dhe 192 euro. Si pas qeverisë, nga ndryshimi i shkallës tatimore, përfitojnë rreth 380.000 punëtorë. Ndërka që ATK njoftoi se verzionin e ri do të publikojnë në sistemin elektronik para ose dhe me datën 1 shtator. Pas hyrjes në fuqi të ligjit për pagën minimale, Ministri i Financave Hekuran Murati e vlerësoi këtë si përmbushje të njërit prej premtimeve. A i tha se hapet rruga që edhe zyrtarisht rritet paga minimale pas më shumë se një dekade. Murati tha se paga minimale do të jetë liruar nga tatimi, duke shtuar se të punësuarit në sektorin publik apo privat do të paguajnë më pak tatim për shkak se rritet vlera e pagës që lirohet nga tatimi. E deputetja nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës Hykmet e Bajrami, duke reaguar pas uljes së tatimit në pagë për 6.8 euro, deklaroi se qeveria Kosovës ka rritur çmimin e energjisë elektrike mbi 100%. Përveç kësaj, ish-ministri i Financave u shpreh gjithashtu se edhe tatimi në pronë është rritur mbi 100%, kurse për çmimet e secilit produkt tani janë rritur rreth 50%. Kurse ish kryeministri Abdullah Hoti tha se qeveria Kurti për 4 vjet rriti pagat për 6 euro e 80 cent. Pas hyrjes në fuqi të ligjit për pagën minimale dhe shkallë tatimore, reagoi edhe Arben Mustafa nga Partia Demokratike e Kosovës. Ai tha se personat me të hyra të tatueshme prej 500 eurosh, tani do t'i kenë në llogaritë e tyre 6 euro e 80 cent shtesë. Sipas tij, në 4 vjet qeverisje, kjo është reforma fiskale dhe masa vetëm lehtësuese kundër rritjes së kostos së jetesës. E kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, deklaroi sot se pensioni për 100 eurosh nuk mjafton as për barnat bazike, duke i shtyrë të moshuarit më shumë drejt varfërisë së skajshme. Haradinaj tha se qeveria Kosovës e ka braktisur këtë kategori të shoqërisë. Në bisedë me pensionist e veteran të arsimit në Vushtri, a i tha se pensionet për këtë kategori më e pakta do duhet të ishin në nivelin e pagës minimale, që arrin shifrën prej 450 eurosh. Pas nisjes së zbatimit të shtesave të ridizajnuara për fëmijë, kryeministri Albin Kurti dhe ministri i Financave Hekuran Murati vizituan dy kopshte në Prishtinë. Shtesat, sipas skemës së re, u ekzekutuan dje për herë të parë për mbi 417.000 fëmijë në vend. Secili prej tyre pa dallim moshe përfiton së paku 20 euro në muaj, ndërsa familjet me 3 e më shumë fëmijë përfitojnë nga 30 euro në muaj për secilin. Kryeministri Albin Kurti priti kryetarin e komunës së Baden-Baden-Wien në Austri. I shoqëruar nga antari këshillit të qytetit Nusret Bujari, kryeministria njoftoi se Kurti uroi kryetarin e kësaj komune për binjakzimin me Suharekën. Ai theksoi rëndësinë e kompanive austriake në forumin ekonomik Austri-Kosovë. Kryetari Badenit shprehu dëshirën për t'i forcuar edhe më tej marrëdhëniet.
Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ilmir Abdixhiku, pritin takim lamtumirës së shefin e misionit të OSBE-s në Kosovë. Abdixhiku vlerësoi lart bashkëpunimin e vazhdueshëm me misionin në OSBE-s dhe nënvizoi rëndësinë e kësaj organizate në përparimin e proceseve demokratike të vendit. Përfundoi rinovimi i klinikës emergjente në qendrën klinike universitare të Kosovës. Ajo u hap sot nga kryeministri Albin Kurti e ministri i shëndetësisë Arben Vitia. Investimi arrin shifrën e 800.000 eurove. Kreu i qeverisë paralajmëroi edhe investimet të tjera në sistemin shëndetësor. Të gjithë e dim se për mjekët që shërojnë dhe për pacientët që kërkojnë shërim, shumë më të rëndësishme janë kushtet e punës dhe shërimit për brenda, se sa dukja e jashtme. Dhe pikrisht në këtë po investojmë ne rreth 800.000 euro në klinikën emergjente, me që rast i falenderohem operatorit ekonomik, i cili një punë që është dashur të kryhet për diç më pak se 5 muaj, e ka kryer për vetëm 3 muaj. Kemi triazhimin, hapsirën për triazhim, kemi riorganizim të sportelit, kemi nyjet sanitare dhe banjot e rregulluara dhe gjithashtu rritje të numrit të shtretërve nga 20 në 25. Më herët, mjekët dhe infermierët që kanë qenë në klinikë emergjente nuk është dashur të përballen vetëm me rastet urgjente të sëmundjes ose të aksidenteve, të gjakderdhjeve dhe të minutave të fundit të jetës së njerëzit që nuk dihet nëse do të shpëtojë ose jo, por është dashur të përballen edhe me kushtet e vështira të punës, është dashur të përballen edhe me vështirësitë e mëdha për ta shpëtuar pacientin. Ndërkaq tani kushtet e punës i kanë në anën e tyre. Pas ceremonisë së hapjes së klinikës emergjente, tashmë të rinovuar, kryeministri Albin Kurti, por edhe ministri i shëndetësisë Arben Vitia, paraemëruan edhe miratimin e ligjit për sigurime shëndetësore. Kurti tha se ky ligj është duke u përgatitur dhe më së largu në njërën nga të dy mbledhjet e ardhshme të qeverisë, do të miratohet e procedohet në kuvend. Pa dyshim që sigurime shëndetësore janë shumë të rëndësishme dhe ato janë edhe zotimi yni. Ligjin për sigurime shëndetësore jemi duke e përgatitur dhe nëse jo në mbledhjen e ardhshme të qeverisë, se cila mbahet nesër, atëherë në mbledhjen tjetër të radhës së qeverisë do të jetë për miratim e më pastaj do të ndjek procedurat në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Duhet ta kemi edhe një gjë parasysh, se kur të bëhen sigurimet shëndetësore, tek qytetari do të ketë një kosto të shtesë, sepse sigurimet shëndetësore nënkuptojnë që të paguajmë paraprakisht për atë që eventualisht mund të na ndodhë më vonë. Ndërkohë që nuk duhet harruar që për shumicën dërmuese të shërbimeve dhe për kujdesin shëndetësor në Kosovë paguhet pak ose fare pak. Proceset të cilat jemi duke i kalu jo vetëm në ÇKUK, por edhe me investime edhe në spitalet regionale, edhe me zgjedhjen e mjekut familjar që tash po bëhet në mjekësin primare, edhe me ngritjen e buxhetit për barna edhe në primare, edhe në sekondare, terciare, është në funksion edhe të sigurimeve shëndetësore. Pas mbylljes së postës ilegale të Serbisë që vepronte në 4 komunat në Kosovë, tashmë atje ka nisur të vendoset posta e Kosovës. Në veri të vendit, saktësisht në Mitrovicën e Veriut, po kryen punimet e fundit për hapjen e postës së Kosovës. RTG ka mësuar se filiali i saj do të hapet nesër, ndërkohë që pritet të hapen edhe pikat të tjera edhe në komunat e tjera. Komandanti KFOR-it Ozkan Ullutash u takua sot me komandantin e komandës së forcës së përbashkët aleate të Napolit, admiralin Stuart Mynsh. KFOR-i njofton se kreu i kësaj force në selin e këtyre trupave në Prishtinë bisedoi me admiralin e NATO-s për mbështetjen e sigurisë dhe dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri Albin Kurti foli sot rreth takimit me shefin e CIA-s William Burns, që ditë më parë vizitoi Kosovën. Ai tha se takimi kaloi mirë, duke shtuar se ai ishte në kuadër të marrëdhënieve bilaterale me Shqipërinë
paqes, stabilitetit e sigurisë rajonale në Ballkanin Perëndimor. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, nisi të dëshmoj dëshmitari 81 i prokurorisë. Me masa mbrojtëse në gjykimin ndaj Taçit e të tjerëve, me pyetje filloi prokuroria. Sipas përmbledhjes së lexuar, ky dëshmitar ishte pjesëtari UÇK-s, i cili kishte qenë i pranishëm në Shqipëri dhe Kosovë gjatë viteve 1998 dhe 1999. Këshilli Prokurorial i Kosovës miratoi dorëheqjen e Admir Shalës nga pozita e kryeprokurorit të Prokurorisë Themelore të Prizrenit. Shala u kthye në pozitën e prokurorit në Prokurorinë Speciale të Kosovës. Kurse në pozitën e kryeprokurorit të Prizrenit u caktua ushtrues detyre prokurori Petrit Kryeziu. Sipas kryeprokurorit Besim Gelmendi, deri më tash Kryeziu ka treguar performancën më të lartë si prokuror. Derisa Izraeli po lufton Hamasin në Gaza, hapësira për familjet e zhvendosura po ngushtohet dhe numri i viktimave po rritet. Palestinezët e zhvendosur nga luftimet në rripin e Gazës u grumbullua në breg të detit ndërsa forcat izraelite vazhduan të luftonin kundër luftëtarve të Hamasit në zonat qëndrore dhe jugore me zyrtar shëndetësor që raportuan të paktën 17 njerëz të vrarë në sulmet e së martës. Zyrtarët palestinezë thanë se sulmet izraelite vranë 9 palestinezë në Burej dhe Magazi, 2 nga 8 kampet historike të refugjatëve të Gazës, ndërsa në 2 sulme tjera vranë 5 në Khan Yunis dhe 3 të tjerë në Rafa. Bisedimet për arpushim po vazhdojnë në Kairo me pak shenja të një përparimi konkret mbi çështjet kyçe që ndajnë palët, duke përfshirë kontrollin e ardhshëm mbi 2 korridoret në rripin e Gazës, pasi të mbarojnë luftimet. Ditët e fundit, Izraeli ka lëshuar disa urdhra evakuimi në të gjithë Gazën, apo numrin më të madh që nga fillimi i luftës 10 mujore, duke shkaktuar një protest nga palestinezat, kombet e bashkuara dhe zyrtarët e ndihmës për reduktimin e zonave humanitare dhe mungesën e zonave të sigurta. Banorët dhe familjet e zhvendosura në qytetin jugor Khan Yunis dhe Deir al-Balah, në Gazën qëndrore, ku shumica e popullsisë është përqendruar tani, thonë se ata janë shtyrë të jetojnë në tenda në plazh. Më shumë se 40.400 palestinezë janë vrarë në luftë, sipas Ministrisë së Gazës që udhëhiqet nga Hamasi. Enklava e mbushur me njerëz është shkatruar dhe shumica e 2.3 milion njerëzve atje janë zhvendosur disa herë dhe po përballen me mungesa akute të ushqimit dhe ilaçeve, thonë agjensitë humanitare. Një lloj i ri i lis së majmunit po ndryshon shpejt, ndërsa shkencëtarët afrikan po përpiqen të gjejnë përgjigje. Shkencëtarët që studiojnë llojin e lis së majmunit që është përhapur nga Republika Demokratike e Kongos, thonë se virusi po ndryshon më shpejt se sa pritej dhe shpesh në zonat ku ekspertëve u mungojnë fondet dhe pajisjet për ta gjurmuar siç duhet. Kjo do të thotë se ka shumë të panjohura për vetë virusin, ashpërsinë e tij dhe mënyrën se si po transmetohet, duke komplikuar përgjigjen, kanë deklaruar për agjensinë e lajmeve Reuters një grup shkencëtarësh në Afrikë, Evropë dhe Shtetet e Bashkuara. Mpox, i njohur si lia e majmunëve, ka qenë problemi shëndetit publik në pjesë të Afrikës që nga viti 1970, por mori pak vëmendje globale deri sa u rrit ndërkombëtarisht në vitin 2022, duke bërë që OBSH-ja të shpallë një emergjencë shëndetësore globale. Një variant i ri i virusit, i njohur si Clade 1B, ka tërhequr sërish vëmendjen e botës, pasi OBSH-ja shpallë një emergjencë të ri shëndetësore. Lloji është një verzion mutant i Clade 1, një formë lise përhapur nga kontakti me kafshët e infektuara që ka qenë endemike në Kongo për dekada. Virusi zakonisht shkakton simptomat të ngjashme me gripin dhe lite të tjera, ndërsa edhe mund të vrasë. Si pas OBSH-s, Kongo ka më shumë se 18.000 raste të dyshuara të variantit të ri 1B me 615 vdekje këtë vit. Ka pasur gjithashtu 222 raste të konfirmuara me këtë variant në 4 shtete afrikane në muajt e fundit, plus një rast në Suedi dhe një në Tajland, në njerëz me një histori udhëtimi në Afrikë. Të nderuar shikues, ishte kjo të rrugë që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendje, mirupafshim.